Fjala për Zotin Lulzim Basha. Vro. Edhe kur miratohet një ligj i thjesht, ministri kundër firmosës duhet jetë këtu sipas rregullores së parlamentit që t'i kthej përgjigje pyetjeve të deputetëve. Këtu bëhet fjalë për dokumentin më të rëndësishëm të qeverisë. Unë e di që është thjesht një copë letra që s'keni për të mbajtur asnjë premtim, po keni detyrimin ndaj shqiptarëve që kryeministri kundër firmosës të vi këtu dhe të dëgjoj mendimin e opozitës. Ashtu si që dëgjuam 2 orë ne, na sollën seancë në orën 1 erdhëm, na sollën seancë në orën 4 keni gjithë ditën që tërhiqni zvarr parlamentin. Frisni kryeministrin që të vazhdojnë diskutime dhe të mbrojë programin qeverisës. Mund kemi pyetje gjatë diskutimeve për të, i ka vendos firmën këtij dokumenti, le të vi dhe t'i dali për zot. Seanca e pyetjeve ka përfunduar, ju po përsërisni të njëjtën çështje, thelbin e të njëjtës çështje për cilën unë dhash përgjigje, kështu që vazhdojmë me seancën, fjala për Zotin Lulzim Bashë. Po urdhëro. Diti. Zonja kryetare, mbas në 97 kushtetutës, personi që ka propozuar programin politik dhe përbërjen e Këshillit të Ministrave, duhet jetë i ulur atje. A mund t'i shpjegosh shqiptarve çfar pune më të rëndësishme ka Edi Rama se sa të vi dhe të mbroj programin e vet politik dhe përbërjen e Këshillit Ministrave? A ju ka raportuar sekretari i kuvendit se çfarë gjëje më të rëndësishme ka kryeministri i vendit që nuk është në seancën më të rëndësishme politike të këtij parlamenti? A ka dhënë një shpjegim? Sepse e ka detyrim kushtetues të jetë në seancë, mbas në 97 kushtetutës.